Profeti Muhammed, mësuesi më i madh i njerëzimit. Profeti Muhammed, një shembull i mrekullueshëm për të ndjekur. Allahu i madhëruar thotë në Kur'an, në të treguarin e Allahut, ka një shembull të mrekullueshëm për atë që shpreson tek Allahu dhe tek dita e fundit dhe përmend shumë Allahun. Sura Ahzab, ajeti 21. Kur komenton këtë ajet, Imam Tirmidhi u thot: "Ta marrësh të dërguarin e Allahut paqja dhe bekimet e Allahut që ofshin mbi lodhën mbi familjen e tij, si shembull, do të thotë ta invitosh atë me ndezulli, të ndjekësh sunetin e tij dhe të mos e kundërshtosh atë as në fjalë e as në veprime. Ne duhet të përpiqemi të ndjekim mënyrën e tij të jetesës, thënjet e tij, veprimet e tij, qëndrimin e tij dhe sjelljen e tij."